nuk janë vrejt fare rezultatet e bisedimeve të deri tanishme. Unë mendoj që nuk duhet që delegacionin Kosovës ta udhëheqë presidenti Thaçi, me qenë se thash nuk ka pas efekte. Mo ajo Edita Tahiri hiç se hiç. Unë ndoshta do të bëhem subjektiv, ju kërkoj falje, mirë po, i ati im nga data 14 prill i vitit 99 është i zhdukur. Edhe deri tash fare nuk kam ndjeni për te. Mu ma mërmenja që po e loat ndjenjen e subjektivitetit, po është dasht pikës pari me ditë ku i kem prind edhe të afërmit tanë e me pastaj të vazhdojnë bisedimet e me ato tjeshme. Kështu që inshallah tash kthehet puna për smari, për deri tash ma mërmenja se bisedimet kanë qenë të pa efektshme. Edhe stafi që duhet t'i udhëheqë bisedimet e arshme, unë mendoj se duhet i teri të ndryshohet. Përbërja delegacionit mendoj se duhet të preken të gjitha partitë politike. Jo me shku një anshëm, jo me shku pjesëtarët një partijet, një mazhorance, po të inkorporohen pjesëtarët, kuptohet ata që kanë më afinitet dhe një huni me ato çështje, edhe duhet një fuzion, një bashkimi partive politike, dhe mendoj se kishme qenë më efektshëm bisedimi i pashëtutje. Mendimet e mia personale, ekipi i bisedimeve në Bruxelles me Serbinë deri me sot ka qenë krejt që është mas ligështi që është. Rezultatet e atyre bisedimeve veç për ditës për dëshmuhën me fakte të gjalla. Politika evropiane, ajo e vjetra që është edhe sot. Mos flasë edhe politikën rusoslave edhe serbe edhe ajo është edhe sot në din. Se dhe bashkë qasë më dalë nuk jemi që se dim që ka me nëjnë dhe që ka në të bëmë. Kosova është të shku drejt domjes territore vende. Mirë po, ku vendi Kosove si mas meje, asë gjohë bon nuk ka dhere me sëtë. Asë që 3 vjetet e kalume, apo asë edhe tash këtë dhere. Këta deputet shqiptonë, dalën prej votës publik. Ndoshta e di që si vjen minja shumë kuj, në që ose transfektar, ose shkru diku. Këta deputet e votës të popullit, që ka qitë këtë popull me sakrifise të gjak, që 1000 vjetë u derë të gjak për këtë teritori, për këtë trojtë, u vlu, të shku, të jarë, këmi qitë një herë, një këtë vend, me banë. Këta deputet ma shumë beren me thashë thonë, me sulmu një anë tjetërit, me bohor një unë tjetër edhe me fjollë në dyta qka nuk i ka hije me një as shtaza se jo në parlament, falëtoria parlamentit. Mas mirë është për mu bo me posme, do të mu bo si mas me këshilli kombëtar. Këshilli kombëtar duhet me bo kushtetutën marë kombëtare edhe me fillu prej kreje deri në fund me ju përgjegjës kushtetutës. Pse Kosova është të zhagit për ushtri? Ku janë këta patriotë që se bujnë ushtri? Kush po presin me ardha s'lat me bu ushtri këto? Ata e bujnë shumë shpejt. Po na ku jemi? Kush me udhëheqë bisedime me Serbinë? Në bisedime duhet mu zgjedh delegacione që është me dëshmi, nuk po duhet me përsaktuar. Popullin e ti përsaktuar. Nuk jam kundra asnjë shqiptari as shqiptare. Çka është Edita Tahiri më uqua me dalë në për hotelet Brukselit me parën e popullit dhe me përfaqësua popullin e Kosovës, në tërësi fatin e popullit. Po Hashim Thaçi? Nuk dua me përmena Hashim Thaçi, nëse për mu jetë e me dorën dhomë që ja kam kur. Nuk jam kundra i kërkuj, ato çka ka bon, nuk ja ha. Po ato çka o të shkua prap, ato nuk më në pranoj. Qoftë edhe djale jam, qoftë edhe baba jam. Ato dome që ja kanë bon, kësoj toke që 10 vjetë e knena janë këtu, nuk kanë me mujtë me ikë me historisë.
kanë me mujtë me i besedit. Ta janë të sëlluar shëshë që t'hipi në pozit dhe të bojtë pasonuarna, jo të bëj shtem. Gjithë spekli politik do të më bashku, që me smimet hajtë ta në politikë. Politikë kuptohet. Por, ai që e ka dhëz, edhe që ja ka njës, edhe dhe të mbaran. Po, kemi gjelozi njëni tjetin, s'po menuen për popull, s'ka qare. Pa e njoftëm se Evropa në kondu, Amerika në kondu. Vlazit tonë në Amerikë, ka shurë në gujës. Po, nuk pedim njëni tërë, fjallori shumë i keqë, ndaj deputetëve, ndaj deputetet, veç për korrika, nuk po menojnë për popull, heq, marun popli. Marun popli, vorfënijë madhe, kanë dhonë jetën për këtë vend, e spjaltin, asë një përpush. Më falë, do më thonë, si mas mendimit ju, do të bëhet një ekip uniteti i formës që ka udhëheq presidenti Rugova? Ashtu do të me kohë, që mësë me thonë njëni së në athimë, dhe të bëhëm patriot të gjithë, e jo njëni ma nartë njëni pa poshtë. Edhe ta din fymja, po keshim bota me neve. Bile kanë bon që të femnat e kanë prish fjallorin shumë, zveqin heq, ku shumë të shka është. Po dhe kopi meshëm, korrika e but, rrogat e mira, ngjarë vene pune, ngjarë vene pune i kanë në përpotetat, veshkojnë e regjistruhen, rinia met, arsimi 9-0, kjo shëndetësia 9-0, profesorët dhe kamët i kanë jekë në penzion, i me këtu ka 2-3 anë. Ki pe që aty parlament, 4.000 euro e morën. Edhe plus, edhe 6 vene tjera që përnë. 3 jenë me të pa punë. Venin e parë e zonë në Evropë, kamarierat me fakultet. Shurtu të një. S'kanë punë. Duhet me ndryshu kjo? Kjo duhet me ndryshu. Edhe qërë, për bëj apel me rusë popli në ljudhë. S'kanë me homër. Nësot për nesa, dhe të mendojnë zhvillimin ekonomik. Jom geografë. Venin e parë në botë, dytin në botë, Trepqa. Venin e parë në Evropë, zbon asfaltin i këshën bon kretë me edukat. Jugoslavinë e ka morë. Dhe t'i lojnë dhe laverët, më thoa, më thash, unë po shprejnë edhe një 4 ore, po kom jekë, e kanë jekë njerëzit që ata që kanë dhonë jetën për këtë vend me stikoritën. Shkavin mu mes me lutën, bashkonu të gjithë, me një gujë, edhe mes me lutë, se bëllë kemi jekë. Me sheku kemi jekë, mu nuk jom i lumëtën, se cili përkëshyrë bagajën e vetë, pasonijen, dhe të ngërhytë se ka njeri sot për njesa s'ka bukë. Jom i Drënicës, 12 antarë familjes i ka dhonë mendima e jetë. Ato me adhon këtë Kosovën si po më vjen keq, nuk jem rrugën e mirë. Ta në nëshmëj njënin për që kam një noti, aj që punon, jepja dorën, po
trimi mirë minimum. Kuptohet? E me përparu. Një fshat i Amerikës jena. Vllazit në Amerikë në kanë ndihmuar. Po, Zoti sholla ju i vonë, e paraqitën në parlament e çdo kon paraqitën patriotës, maj patriotës e tim. Dikush s'ka thonë as zi të thonit, e paraqitët para unë. Dhe ti ndihmojnë, edhe herë përsëriti trimi mirë me shumë shokë. Patriota kredet bonë.